25 vjeçar është shëlluar për vdekje mbrëmjen e djeshme në Elbasan. Ngjarja ka ndodhur pranë stadiumit ku i riu ka qenë duke dalë nga një lokal. Por për më shumë, lidhemi me kolegen Belinda Ruçaj, live nga Elbasani. Belinda, çfarë din për shkaqjet e kësaj ngjarje dhe a ka mundur policia të identifikojë autorin? Denisa, të përshëndes, ashtu sikur se e përmendët edhe ju, qyteti Elbasanit është rënditur mbrëmjen e djeshme rreth orës 10 pa 10 nga një ngjarje e rëndë në fakt e ndodhur në një zonë të tetë banuar dhe populluar në atë orar në pranë stadiumit të Elbasanit. Jam faktikisht vetëm një natë pas ngjarjes, Denisa, dhe siç shihet ende është perimetri i sigurisë që ka vendosur policia për të vijuar kështu ende me hetime dhe dokumentimin e plot të kësaj ngjarje. Kemi mësuar më shumë nga dëshmitarët okular në vend ngjarje se sa nga policia Elbasanit lidhur me ngjarjen e mbrëmshme për motive të cilësuara banale nga policia Elbasanit, por kemi mësuar gjithashtu nga dëshmitarët okular të cilët kanë qenë në baret për rreth kësaj zone, të cilët janë shprehur se viktima i cili ka mbetur mbrëmjen e djeshme Madrid Ulqinaku, 25 vjeç, babai dy fëmijëve, banues në qytetin e Elbasanit, i pa precedent penal, pra një njeri totalisht i qetë në punën e tij, në të gjithë dinamikën e jetës së tij, ka qenë duke ardhur me viktimën nga stadiumi Elbasan Arena, pra viktima dhe autori kanë qenë duke ardhur bashkë dhe fare pranë meje ka qenë i parkuar dhe mjeti tip Audi që përdorte viktima pra Madrid Ulqinaku, të cilin e kishte marrë me qira sipas të dhënave të policisë, kanë qenë duke ardhur në debat e sipër me njëri tjetrin, e ndërsa nga i gjithë debati për motive të dobta dhe tet banale, autori është identifikuar si shtetas si Klodian Shaholli, 20 vjeç, edhe ky banues në Elbasan, por që lëviste me armë në qytetin e Elbasanit, ka nxjerr armën e tij tip pistolet dhe ka goditur viktimën pas koke me një plumb. Këto janë të dhëna dhe detaje që i kanë thënë dëshmitarët okular në vend ngjarje, fare pranë vend ngjarjes, janë të gjitha baret e qytetit. Është një nga zonat më të populluara, Denisa, dhe orari i cili ka ndodhur ngjarja ka qenë i mbi populluar nga qytetarët të cilët kalonin disa momente. Edhe ditën e sotme vijon të jetë perimetri i sigurisë i vendosur nga policia e Elbasanit, duke vijuar kështu hetimet për dokumentimin e kësaj ngjarje. Kujtojmë se edhe autori edhe viktima nuk kanë qenë me precedent të mëparshëm kriminal. Këtë detaj e ka ndarë në fakt mbrëmjen e djeshme policia e Elbasanit për mediat, por ajo që mund të them është se autori është ende në kërkim dhe është ende në arrati. Vjojnë kërkimet nga policia dhe grupi hetimor vazhdon ende punën për shkak të dokumentimit të plot të kësaj ngjarje. Njiheshin apo jo me njëri tjetrin, Belinda, viktima dhe autori, më herët flas? Pas të dhënave që unë kam, viktima dhe autori nuk njeshin me njëri tjetrin. I gjithë konflikti ka nisur në fund të kësaj rrugë, për motive të jetë banale me njëri tjetrin. Dhe kanë ardhur deri në vëndin cilin unë po e tregoj, i cili ka qenë i parkuar mjeti tip Audi që përdorte Madrid Ulqinaku, kanë ardhur deri në këtë moment dhe në momentin që Madridi ka hapur derën e makinës për të futur në makinë dhe për ta lënë gjithçka me aq, autori është afruar nga pas dhe e ka goditur me një plumb pas koke. Të paktën dëshmitarët okular në vend ngjarje kanë thënë se kemi dëgjuar vetëm një tek krisp nga e gjitha ajo ngjarje. Kemi parë vetëm viktimën të shtrirë në tokë dhe më njëherë kanë njoftuar policinë e më pas ka ardhur ambulanca. Por, si pas policisë, Madrid Ulqinaku, 25 vjeçari nga Elbasani, ka gjetur vdekjen e më njëhershme, për shkak edhe të pozicionit të plumbit që ka marrë nga autori 20 vjeçar Klodian Shaholli.